Ndahet para kohë nga jeta mjekja një urshqiptare flet me slotosh mi kesha e saj dhe tregon çfarë i ka mbetur peng. Kam komunikuar me të 2 javë përpara se të ndodhte ngjarja. Një aksident tragjik i mori jetën në 17 janar mjekes shqiptare në Gjermani, Eni Doko, vetëm 34 vjeç. Ajo la pas dhimbje të madhe për kolegët e saj. Ditën e sotme ajo është kujtuar nga kolegja dhe mike e saj, Aurora Dollenberg, mjekja që jeton dhe punon në Gjermani. Ishte në një lidhje të drejtpërdrejt me një emision televiziv, ku ka zbuluar se e njifte që në kohën e universitetit në Tiranë. Një vajzë dursake shumë e emancipuar, madje hapur dhe dashur, ka qenë gjithmonë e para, për hap të humor të mirë tek çdo njeri, ka thënë Aurora. Mjekja shtoi se kishte folur me të 2 javë përpara se të ndodhte aksidenti i rënd dhe e kishin lënë të takoheshin për një kafe. 2 javë përpara se të ndodhte ngjarja kam folur me të me orë të gjata. Se ne që jemi emigrant kemi nevojë për të folur për hallet tona. E kishim lënë për kafe. E kam si peng që nuk u takova me të. Është një humbje emocionale shumë e madhe. Një person që inspiroheshe dhe mësoje nga ajo. Kishte një zemër plot jetë, ka thënë mjekja.